Hekurudha shqiptare po braktiset gjithnjë më shumë nga pasagjerët. Ky fakt u bëj ditur në analizën vjetore të mbajtur në Durrës. Mësohet se gjatë vitit 2014, numri përgjithshëm i udhëtarëve ka qenë 186.000. Mjaft e ulët kjo, krahasuar me vitin 2012, kur numri pasagjerëve arriti kuotën e 248.000 vetëve. Por është transporti i mallrave dhe kryesisht i skrapit, çelikut dhe drithërave, ai i cili sipas drejtuesve të Hekurudhës është përmirësuar me 130% gjatë vitit 2014, krahasuar kjo me vitin 2013. Po cili ishte gjendja e Hekurudhës shqiptare në janar të vitit 2014? Fillimi i vitit 2014 e gjeti Hekurudhën shqiptare në situatë të rënduar financiare. Si pasoj e gjendjes së rënduar të infrastrukturës hekurudhore, e rënjes së trafikut të volumit të mallrave, e uljes në mënyrë drastike të numrit pasagjerëve si pasoj e shkatrimit të stacionit të udhëtarëve Tiranë, me borxhet të trashëguara që kapin vlera relativisht të larta dhe me një menaxhim jo të mirë i të ndërmarrjes dhe aseteve të saj. Në këtë situatë, detyra parësore e stafit menaxhues të shoqërisë ishte përcaktimi i strategjisë që duhet për përmirësimin e gjendjes financiare shoqëruar me objektivat e mëposhtme. Rritja e ardhurave të transportit mall, ristrukturimi i njësisë ekonomike nëpërmjet menaxhimit me efektivitet të burimeve njerëzore, rigjallërimi i aseteve të Hekurudhës dhe kapaciteteve teknike të trashëguara por të nëna pasdore, përfshirja e Hekurudhës shqiptare në projekte me karakter rajonal për zhvillimin e transportit hekurudhor. Hekurudha shqiptare është pjesë organike e ekonomisë shqiptare dhe si e tillë aktiviteti dhe zhvillimi i saj kushtozohet si me dinamikën e zhvillimit të ekonomisë, ashtu dhe me politikat e zbatuara për zhvillimin e rrjetit të saj hekurudhor. Në fjalën e tij, ministri i transporteve Edmond Haxhinasto nënvizoi rëndësinë e bashkëpunimit me kuadrot e vjetër, pasi ato me profesionalizmin dhe përkushtimin e tyre janë një aset i çmuar për rimëkëmbjen e Hekurudhës shqiptare. Gjithashtu, ai nënvizoi edhe rëndësinë e projekteve hekurudhore me rëndësi rajonale. Si mendoj që vlera e akumuluar e gjithë atyre specialistëve që i quhen udhëtarë vjetër është shumë e domosdoshme për Hekurudhën shqiptare. Është shumë e domosdoshme që të përçohet edhe tek brezi i ri me qëllim që Hekurudha të shikohet si një sektor ashtu si që është vërtet me potenciale të jashtëzakonshme, ku edhe të rinjtë sotëm, sigurisht mbas kualifikimit, të ta shikojnë si mundësi për të zhvilluar karrierën e tyre, që në nivelin e operatorëve, teknikëve, në nivelin e inxhinierëve, por dhe veçanërisht në nivelin e menaxherëve, të drejtuesve, pasi Hekurudha është gjithashtu një aktivitet ekonomik shumë i rëndësishëm. Kemi folur edhe me drejtorin për konsolidimin e një shkolle këtu, me qëllim që përçimi i dijeve nga brezi të themi relativisht pak më i vjetër të shkojë sa më mirë dhe sa më sakt tek brezi i ri dhe këtu të dalin edhe operatorët, menaxherët e arshëm të Hekurudhës. Pasi jemi një situatë në fakt optimiste, do thoja, mund të them që treni Hekurudhës është duke ecur një trase të sigurt. Problem kryesor për të zgjidhur mbetet shpejtësia e ulët e trenave tonë, pasoj direkte kjo e amortizimit të rjetit të vagonve dhe të lokomotivave.